Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Kam këtu një lampë elektrike LED, e cila është e re, është e papërdorur. Janë lampat më ekonomike që janë deri më sot, prodhimet e fundit. Dhe unë do t'ju tregoj juve se si mund ta lidhni në rrjetin elektrik. Varet se ku do ta çoni. Unë për vete do ta lidh me një spinë. Do ta përdor me efekt u afër. Kam e këtu mbi 1 metër kapull. Kapulli varet se sa larg e keni burimin elektrik, rrjetin elektrik që ta vendosni. Siç thash, spinë, kabull, 3 vita, një coptel, do t'u shpjegoj më poshtë. E 2 koçavida, një yll edhe një pllakatuç. Ja fillojmë me ta mbërthejmë yavash yavash. Ta lidhim, ta instalojmë me fjalë. Rryma. Kjo këtu brenda ka një bateri, ka dhe të llamën e voskën këtu. Bateria është për shembull kur bie zjarri në shtëpi fjala vjen. Që fiken dritat, që ndizet edhe mban 4 orë, rreth 4 orë. Bateria është lithium 3.2 volt 1500 mAh. Me fjalë 1 amper e gjysmë. Tani për të lidhur këtu, e lidhim nuli me nuli, nuli është këtu e lyt. Nuli blujti. Eja është oksimi, këlleja është korendi, edhe qofse leja korendi. E se jelë me fjalë. Tash do t'ju shpjegoj se si mund ta lidhni këtë, me 3 fije, 4 burime. Ne ta fillojmë nga nuli. Nuli është gjithmonë e blujta, ka dhe ngjyra tjera, edhe të bardha kam takuar. Këto ka një janë me të futur, nuk janë me vidh. Nuk e di nëse duket apo jo. Lidhim toksimi nuk ka nevojë këtu, po e qenë se e kalta vjen këtu. Sepse kjo është plastike. No, jo them që nuk ka nevojë për të gëzim. Se edhe po ta kapësh me dorë, nuk bën e fjalë kontakt me dorën, me trupin e njeriut. Që të bie siguria sa më fjalë. Andaj. Se të gëzimi gjithmonë nga ajo është për të shkuar në të. Këtu vjen, siç e thash, e kafja është gjithmonë korendi. Rryma me fjalë. Tani, për të lidhur këtë PL edhe SL, e duhet një coptel kështu. Nga e themu që janë një të dy, ato nuk kanë një. Kur është kështu me llam nuk punon ajo. Po tek kështu nuk punon. Pa bateri. Edhe pa bateri nuk punoj. E këto të dyja tani i bashkojmë bashkë në dy, SL ose SL dhe PL.
Kjo është lidhja. Nuk ka asnjë gjë tjetër. Ka që thjesht. Thjesht duhet të keni një origj një elektrik. Nëse s'keni, mos i funi duart, në mirë merri një elektricist që të bëjë punë me fjalë të sigurt. Ta vendosim prapë. Të vëmë me baterinë. Shikoni ku vjen bateria. Dhe zona B+, B-. Të më themi këtë. Me le kablin poshtë. Të gush bëjmë të para. Kjo do ndel edhe këtu po, lidhë, nuk e pas kablin. Veti lidhje me një shpun. Këto nuk kanë fuqi, me fjalë tërheqje rryme, se janë shumë të vogla me vatë. Prandaj i vëm sigurisht 3 amperë, nuk ka nevojë më bëhet. Ka 5, ka 10, ka 13 është e fundit për këto për shtëpitë. Këtu e kafja lidhet të kjo këtu. Kalon rryma me fjalë ta kontrollojnë siguresa rrymë. Nëse ndodh diçka fjala vjen dihet siguresa. Në jo vjen me fjalë me numër siguresa. Të gëzimin. Të gëzimin e keni gjithmonë të verdh me vi të shile. Mos i ngatroni këto. Nëse e blujta, lidhet tjetër. Këtu tjetër atë.
provojmë, ja. Si që thash, që ka bateri tani karikohet bateria, kur është ndezur. Po dhe kur është fikur. Në qoftë se ta heqim të tani, do ndizëm lamba, da. Këto mbajmë 3 deri në 4 orë, që bateria. Me këto 4-6 lamba. Ok. Kur vje korrenti ndizet pra. Të përme, që do kohë të fiket, unë do të heq një gjithë këtu. Që duhet ta mërsej lartë. Që mos ndizet ta. Një do ta mërsej këtu lartë në tavan tu. Me qenë se unë këtu punoj. I bëri mali pare të vitë se që vështirit të vërë. Vjem edhe 1-3 vite të ajo. Ka nevojë për shumë. Okej. Më borë dhe mërsej edhe këto. Po për efekt krona. E koha e nuk do t'i vëshu të një. E këto mërsej këto. Dhe ta provojmë ta shojmë hem punë. Shumë bukur. Shumë bukur. Mirë, kjo ishte videoa. Ju falenderoj për shikimin. Miru pafshim në videon tjetër. Qofshi mirë. Shëndet.